vendimarrjen. Pra vendimarrja Greta e Komisionit Qendror Zgjedhje firmosur nga kryekomisioneri Celibashi është që ka pranuar kërkesën e Partisë Demokratike për të lënë me një anë zarfet me vota të ardhura nga Greqia, sipas argumentit Celibashit për të mos penguar numërimin e votave të tjera nga diaspora, por vetëm ka një problem. Në çdo rast, nëse kutit, në rast se shtyhet numërimi i kutive nga Greqia, do shtyhet certifikimi i rezultatit në të gjitha qarqet ku këto vota shkojnë apo jo. Pikërisht, pasi kryekomisioneri Ilirian Celibashi bëri me dije se ky vendim është marrë pikërisht për të mos cënuar vijimin e procesit për numërimin e votave të tjera të diasporës, megjithatë deklaroi se ky vendim do të jetë, po themi, në fuqi derisa të merret një vendim i dytë, pra aktualisht të gjitha zarfet të cilat mbajnë, po themi, emrin e Greqisë si shtet do të lihen më njanë në një kuti të posaçme dhe do të jetë një vendimarrje e dytë, ajo e cila do të përcaktojë se çfarë do të ndodhë realisht me këto vota. Megjithatë, sikundërse e thatë edhe ju, gjasat janë që të kemi dhe një zvarritje, po themi, të këtij procesi, duke marrë parasysh edhe gjithë atë situatë që ndodhi gjatë mbrëmjes së sotme, ku duhet thënë për më shumë se 2 orë u ndërpre procesi i numërimit të votës së diasporës, ndërkohë që në këto momente që flasim, thuaj se të gjitha qarqe ka nisur, po themin, numërimi apo hapja e zarfeve të gjitha qarqeve. Gjithsesi më duhet të cilësoj se i gjithë procesi i numërimit të votës, si thua, ishte paksa i komplikuar, duke marrë parasysh edhe të gjitha fazat e sigurisht që do duhet të kaloj, pasi fillimisht do duheshe që zarfi B të hiqej nga zarfi A dhe më pas të hiqej fleta e votimit, e cila do të vendosej në një kuti postare, në një kuti të posaçme që gjithsesi edhe kjo do të merrte kohë, por po themi këto zvarritje duket se do të çojnë, po themi, edhe në një vonesë të daljes së rezultatit, pasi sikundërse e thatë edhe ju, edhe e përmenda edhe më herët në lidhje, të gjitha votat që vijnë nga diaspora do të shkojnë direkt në qarqet përkatëse në të cilat do t'i përkasin. Pra çdo votë që certifikohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve automatikisht shfaqet, po themi, edhe në ekranin apo sikundërse apo në sistemin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për çdo qark, që do thotë që vota e Shqipërisë patjetër lidhet në mënyrë të drejtpërdrejtë dhe në votën e diasporës edhe për certifikimin final të këtyre zgjedhjeve. Dhe ka me gjas, i parë që nuk do e mbaj dot premtimin është Celibashi, i cili premtoi që rezultati do dilte të martën pas dite, një farë mënyre vendimarrja gënjeshtra më e bukur. Po kontribon vetë që të zvarrit. Po themi, kontribon vetë që kjo premtimi i tij të mos mbahet. Nuk e kam udhëheqësinë e procesit KQZ dhe kryekomisioneri, po e ka njëra nga palët. Shkoj sërish në vendimarrje politike. Pra le të themi, mënyra se si ne zgjodhëm ram dakord që të qeveriset, temi të drejtohet, të menaxhohet, të administrohet vota e shqiptarëve, nga administrimi tek numërimi, tek ndarja e zarfeve të vota e emigrantëve, thjesht